Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kjo është 48 vjeçaria që humbi jetën nga përleshja mes dy grupeve, La Paz, bashkëshortin dhe katër fëmijë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Prishtinë dy netë më parë, pasi dy grupe janë përleshur me armë zjarri, ka humbur jetën një person dhe tre të tjerë janë plagosur. Nga të plagosurit ishte dhe Zeni e Gashi, e cila nuk arriti t'i përballoj plagëve të marra dhe si pasoj ka ndërruar jetë në spital. Ajo ndodhi rastësisht pranë përleshjes dhe plumbi e ka kapur aksidentalisht. Familjar, miq e të afërm do të mblidhen sot për t'i dhënë lamtëmirën e fundit 48 vjeçares. Një nën shembullore dhe një grua e urt, La Paz, bashkëshortin dhe katër fëmijë. Zoti e mëshiroft dhe u pret në paqe. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.